Brenda shtëpisë së Big Brother, atmosfera bëhet menjëherë e tensionuar kur Alba përfshihet në një debat të ashpër me Limin. Qëndrimi i saj është i fortë dhe emocionet e saj shpërthejnë ndërsa fjalët dalin të drejtë për drejta dhe të mllëfuara. Ajo i thot Liminit me një ton të vendosur dhe të lartë, prej teje jam unë, kështu u lidhe me Dolçen dhe ma fute pas shpine. Banorët e tjerë mbeten të shtangur dhe të tronditur nga kjo deklaratë, duke ndjerë tensionin e menjëhershëm që përshkon dhomën. Shikimet e tyre lëvizin mes Albas dhe Limit duke reflektuar habi, shqetësim dhe ndonjëherë edhe frikë nga intensiteti i situatës. Çdo fjalë që bie duket se shton tensionin dhe çdo veprim i vogël duket se ka peshë të madhe në këtë moment dramatik. Alba nuk ndalet këtu. Ajo përqendrohet tek Dolçe dhe thot me vendosmëri, Dolçe është vajza më e keqe. Fjalët bien rënd në ajër dhe përshkojnë të gjithë dhomën, duke e bërë debatin të duket si një shpërthim i plot emocional. Banorët ndjejnë mllëfin e Albas dhe tensionin që lind nga ndjenja e tradhtisë dhe shgënjimin. Limi përpiqet të përgjigjet, por emocioni i momentit dhe vendosmëria e Albas e bëjnë situatën të duket dramatike dhe e pakontrollueshme. Fjalët e tij mund të jenë të qeta, por tensioni dhe mllëfi i Albas e bën çdo fjalë të duket e pamjaftueshme për të qetësuar situatën. Banorët e tjerë përpiqen të shikojnë çdo shikim, buzëqeshje ironike dhe lëvizje të trupit për të kuptuar se çfarë do të ndodhë më pas, ndërsa atmosfera bëhet gjithnjë e më dramatike. Debati vazhdon me ndjenja të forta dhe emocione të përziera. Alba shpreh mllëfin, shgënjimin dhe ndjenjen e tradhtisë që ka ndjerë, duke bërë që çdo fjalë të duket e fortë dhe e rëndësishme. Ajo përpiqet të tregojë se veprimet e Limit dhe Dolçes nuk kanë qenë të ndershme dhe se ajo ndjehet e lënduar thellë. Banorët ndjejnë qartë tensionin dhe emocione të përziera që përshkojnë dhomën. Heshtjet, shikimet e shqetësuara dhe lëvizjet e vogla të secilit shtojnë dramatizmin ndër. E bëjnë momentin të duket i gjallë dhe i ndjerë. Publiku ndihet i tërhequr dhe i tensionuar, duke pritur të shohin se si do të zhvillohet më tej debati dhe cili do të jetë ndikimi i tij mbi marrëdhëniet dhe lojën brenda shtëpisë. Ky episod shfaqet si një nga momentet më dramatike dhe më të tensionuara brenda shtëpisë së Big Brother, ku mllëfi, akuzat dhe fjalët e drejtpërdrejta ndërthuren për të krijuar një histori emocionale të fuqishme. Debati i Albas nuk është thjesht një përplasjes verbale, është një shpërthim emocional që prek jo vetëm Limin dhe Dolçen, por edhe banorët e tjerë dhe publiku që ndjek ngjarjet me vëmendje. Debati vazhdon për disa minuta, me çdo fjalë, shikim dhe gjest që shton dramatizmin e situatës. Banorët ndjejnë tensionin dhe mllëfin dhe fillojnë të mendojnë se si do të ndikojë kjo përplasje në marrëdhëniet dhe lojën brenda shtëpisë. Ky episod tregon qartë se si fjalët, mllëfi dhe emocionet mund të krijojnë tension, intrigë dhe dramatizëm brenda shtëpisë së